Ne do të ndalemi tani tek kronika e cila është përgatitur ditën e djeshme nga gazetarët e Vizion Plus, e cila na ka çuar 29 vite më parë, ku na ka kujtuar pikërisht lëvizjen e studentëve të Dhjetorit. Kanë kaluar 29 vjet që nga lëvizja e studentëve, e cila solli rrëzimin e diktaturës komuniste në Shqipëri. Dhjetori i 1990-s shënoi momentin kur regjimi që kishte izoluar shqiptarët për afërsisht 5 dekada mori fund dhe rrëzimi i tij erdhi nga protesta e studentëve. Mbrëmjen e 8 dhjetorit, në qytetin studenti i këndritat për shkak të një defekti në kabinën elektrike, një ngjarje që shërbeu për të nxitur revoltën, e cila do të kulmonte 4 ditë më vonë me vendosjen e pluralizmit në Shqipëri. Në 8 dhjetor, dhjetra të rinj dolën nga godinat dhe protesta nisi në ambientet e qytetit studenti, fillimisht me kërkesat ekonomike. Një prej figurave që spikati ishte Azem Hajdari. Protestuesit u nisën drejt qendrës së Tiranës, por u bllokuan nga forcat e policisë dhe u ra dakord që një përfaqësi e tyre të takojë me Ramiz Alin. 14 student u përballën me udhëheqësin e atëhershëm në një nga sallat e korpusit qendror të universitetit dhe kërkesat e tyre ishin të karakterit ekonomik. Takimi nuk e zgjidhi situatën dhe protesta vazhdoi në datën 9 dhjetor në sheshin e qytetit studenti, që sot mban emrin Sheshi Demokracia. Revolta e studentëve zgjati deri në 11 dhjetor në mbrëmje, kur në takimin e zhvilluar në pallatin e brigadave me studentëve dhe Ramiz Alis, ky i fundit pranoi vendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. Do të kthehemi pas në kohë, do të shkojmë 29 vite më parë dhe me mua në studio është bashkuar një nga ish studentët e Dhjetorit, një nga ish krerët e kësaj lëvizje, Arjan Manahasa, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë mersi Arjan, po diskutonim gjatë reklamave që 2 vite më parë kemi qenë sërish në studio, kemi thënë çfarë ka ndryshuar nga ato 27 vite më pas, edhe vjen e njëjta pyetje 29 vite më pas. 29 vite më pas nuk besoj se ka ndryshuar një gjë e madhe në realitetin ton, varet se për çfarë ne i referohemi. S'do të ngatrohet fare me situatën politike të interpretimeve të ndryshme. Dje pash një ndryshim të madh midis viteve dhe si vjet që jo, më tepër domethënë atë dëshirën e shpejt për të shembur godinën 15. Për shumë kënd, ajo godin nuk ka ndoftë asnjë vlerë, ka qenë një konvikt si gjithë të tjerët, më vonë është transformuar në një streh për fatkeq ose njerëz të prejardhjeve të ndryshme, të cilët janë gjetur pas tre. Ndërkohë që fal tërmetit të fundit, për shkak të tërmetit të fundit mund të ketë përskuar dëme të mëdha, ai vrapimi për ta shëmbur të godin mu duk pak cinik, pikërisht në 8 dhjetor, kur të gjithë e dinë, domethënë që ajo godin ka brenda saj një pjesë të historisë. Një nga forcat tona politike ka pasur aty strehen e parë. Sigurisht që edhe kjo vetë forcë politike për vite nuk bëri asgjë për atë godin, po edhe kjo dëshirë për ta prishur pikërisht në 8 dhjetor atë vatër mu duk më tepër si një veprim i bërë me një dozë cinizmi goxha të theksuar. Dhe për mua ose për këdo si unë, informase krijon një ndjenjë jo të mirë, vret kjo gjë. Ndoshta edhe për shkak të kësaj gjëje ditën e djeshme dhe lideri i opozitës zoti Basha bëri e kujtoi këtë datë thjesht me një status në Facebook, pa qenë aty ndoshta edhe statusi i Facebookut është bërë tani do më zgjojmë një mëngjes edhe bashkë me kafe në shtym dhe kafe, kështu që edhe lideri Basha besoj që për vite mund të bënte më tepër se sa statusi i Facebookut për strehën e partisë e cila e ka zgjedhur kryetar, domethënë. Kështu që një status në Facebook mendoj që nuk e di se sa vlerë ka. Megjithatë, nuk e kam lexuar, e vlerësoj këtë gjë, po nuk kam një koment më shumë për këtë. Arjan, vazhdojmë ende të themi, edhe 29 vite pas e duam Shqipërinë si gjithë Europa, edhe nuk e di pse në vitin e fundit na është dashur shumë shpesh që ta dëgjojmë edhe ndoshta për shkak të lëvizjes së studentëve të 2018 të 2019-s. Pranvera, para të sa kohësh se t'i kthehemi historisë për treguar kjo ajo më tragjedia, kanë kaluar 30 vjet. Ne kemi ndryshuar, metamorfoza ka bërë vetëm, brezët e ri kanë ardhur, kanë zënë vendin e tyre, Shqipëria ka ndryshuar, bota e social tashmë na ka ndryshuar të gjithëve.
T'i kthehemi historisë për treguar detaje nuk ja vlen. E duam Shqipërinë si gjithë Evropa, besoj që nuk është më një dëshirë, është një farmase, një obligim ose një realitet, pasi një pjesë e madhe e këtij populli që ka akoma fatin të jetoj brenda kufive, ajo është aspirata që ka, do të ndihet edhe këtu ku jeton, do të ndihet pak a shumë, domethënë, i përfshirë në territorin e madh ku jeton dhe quhet Evropë. Hyrjet, daljet e gjitha. Aktualisht, nën këtë petkun e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, është ajo kova e lënë me një anë për vite e studentëve të Dhjetorit, të cilët forcat të ndryshme politike si mas interesave të tyre sa heru vjen nevoja, kthehen dhe ngjyjnë penelin për të vizatuar në kuadron që kanë përpara në kohë. U përdor kjo me studentët që bën protestë po, sepse do të pyes pak për këtë gjë përpara se të shkojmë edhe te kujtimet e asaj kohe. Vjet, kur ndodhi dhe protesta e studentëve, pavarësisht se kohët kanë qenë krejt të ndryshme, faktet historike kanë qenë krejt të ndryshme, ndoshta një pjesë e mirë e kërkesave kanë qenë krejt të ndryshme. Shikoni diçka të ngjashme mes studentëve të Dhjetorit në ndjet me studentëve të Dhjetorit? Për pos faktit që studentët në çdo kohë ngelen student dhe shpret për tyre është shpesh e paparashikueshme, nuk shoh në një gjë të ngjashme për mendimin tim, qofsh jam i gabuar, për mungesë motivimi. Ishte ajo që pash të studentët ishte një kakofoni në ato që donin, në ato që kërkonin, mënyra e organizimit, një diçka e cila më tepër unë pas që degeneroj në një kalim kohe, se sa në një luftë të vërtet me një qëllim të caktuar për të arritur. Për pos instrumentalizimit që ju bën nga gjitha anët, të dukshëm, pa dukshëm, mediat, përqasja e qeverisë, gjitha këto gjëra, domethënë. Nuk e di çfarë bëhet, sepse më mbrapa domethënë pastaj u njoftua që do të kishte një tjetër protestë që do të rinisnin sërish protestat në 4 dhjetor, po për shkak të situatës së tërmetit u shtyn. Sërish, po kjo ishte ideja. Mirë. Nuk shoh arsye, nuk arrit kuptoj arsyen, domethënë, po megjithatë nofta për të parë se si është realizuar plani 2 vjeçar me paktin e studentëve, nuk e di se sa në ato gjëra, por nëse i vë në balancë të dyja dhe nuk duhet t'i ul vlerën asnjërs, i shoh krejtësisht të ndryshme për motivim dhe organizim. E kuptoj, mirë. Arjan, unë kam lexuar, e kemi thënë edhe kur kemi qenë në studio, por e kam lexuar edhe në shumë intervista që ti ke dhënë, domethënë gjatë këtyre 29 viteve. Në mos gaboj, ke jetuar në atë kohë me prindrit në rrugën e Kavajës. Edhe ke thënë që dëgjoja thirrjet e studentëve të cilët ishin në rrugë dhe ishte pamundur që të rezistoja, i kërkova prindërve dhe përshkruaj edhe imazhen e prindërve dhe të babait, ndërsa shikonte dëshirën tënde të zjarr për me pak fjali ika. Domethënë ika dhe e gjeta veten në qytet e studentit dhe nga aty pastaj ka një kalvar prej disa muajsh derisa në vitin tjetër për arsye të vazhdimit studimeve u largova nga Shqipëria. Je ndjer me fakt që ke marrë pjesë, që ke qenë pjesë e një zhvillimi kaq të rëndësishëm? Absolutisht, në një urim shoqëror që ne ndrojmë me njëri tjetrin si tush në qetësi të plot, pa zhurmë dhe pa reklama, në një urim që i kam bërë dje një miku tim, pikërisht këte i kam thënë domethënë që të paktën jemi me fat që ne jetuam atë kohë. Dhe unë këte kam thënë gjithmonë që nuk ishte merit pikërisht, domethënë vetëm e studentëve, ishte një botë e fryrë në drejtim, ishte koha, ishin kushte të tilla, dhe me sa duket detyra për të ndezur këtë fitil për të bërë të plasi, pastaj gjithë ajo fuqi dinamiti që ishte brenda këtij populli i takonte studentëve, siç ka ndodhur edhe në vende të tjera. Fati qelloi që ne pikërisht në atë kohë ishim studentë dhe besoj që bëm as më shumë dhe as më pak detyrën që na takonte. Dhe unë them që e kemi bërë mirë. Kam dëgjuar për vite me radhë që jo po ju e latë, jo po ju duhet ishit, jo po jo. Unë e kam thënë dhe herë tjera, ne ishim studentë,
bëm detyrën tonë dhe ajo që na priste ishim të riktheheshim në bankat e shkollës për të mbaruar të vetmen detyrë për të cilën ne ishim në atë kohë. Po mbarimi i studimeve ishte gjëja më kryesore. Unë e kuptoj që 30 vjet në historinë e një komi janë pak për të sjellë shumë ndryshime, por mendon që nëse gjithë ajo energji që karakterizonte të rinjt, elitën politike në Shqipëri në atë kohë, pedagogët, nëse do të ishte kanalizuar ndryshe, do të kishim një Shqipëri ndryshe sot afër vitit 2020. Si që the dhe ti, do më thënë ne mendojmë që gjërat bëhen shumë shpejt, sepse dikush i ka bërë për para nesh edhe mjafton t'i kopjojmë. Unë them që historia do bëj kohën e saj, rrjedhën e saj, mundet e saj. Nuk jemi një popull me një zhvillim social të madh dhe kjo na penalizon për t'i shpejtuar hapat e zhvillimit. Nuk trashëguam nga sistemi i kaluar një elit politike, u munduam atë ta krijojmë ose ta huazojmë duke e lyer me boj tjetër dhe duke e ripërdorur në kushte të tjera, gjë e cila ka dhënë dëme të mëdha. Nuk bëm për mendimin tim një ndryshim drastik të dy formave të qeverisjes, pasi kaluam në të ashtu quajturën ndrim të butë të pushtetit, gjë që po e paguajmë sot e kësaj dite. Ndofta mendoj që mund të ishte dhe më mirë, por dua të jemi sinqert dhe të mendoj që fal jetës, punës dhe mundit të një populli i cili do të progredoj, ka ndryshime rrënjësore, bile të patregueshme për brezin e sotëm në krahasim me atë datë. Mund të ishim më mirë, sigurisht që mund të ishim më mirë. Mund të jemi më mirë dhe sot, absolutisht që po. Varet nga shumë faktorë. Arjan, nëse do të kthehesh edhe një herë pas në ato kohë, do të kishe thjesht qëllimet që do t'i vendosje vetes përveç entuziazmit për të marrë pjesë në një lëvizje historike, do të ishin që të përfundoje studimet apo ndoshta të aktivizohesh edhe më shumë, më intensivisht në një forcë politike? Nuk ka dyshim, domethënë fakti i mbarimit të studimeve. Por te kësaj, jo? Kjo është e padiskutuar. Po do doje të ishe aktivizuar politikisht më shumë në atë kohë? Unë e kam futur duke parë dhe zhvillimet ata të cilët kam futur veten gjithmonë tek pjesa e teknicienëve, domethënë, dhe ndofta po të kisha qëndruar në Shqipëri, mbarimin e studimeve ta kisha bërë këtu dhe të isha më afër realitetit, ndofta mund të isha përzier më shumë, sepse dëshira ishte tashmë e konfirmuar nga ajo që ka ndodhi në Dhjetor, mund të isha përzier dhe në jetën politike të këtij vendi. Megjithatë, unë pa dashur ta diskutojmë gjatë, e quaj veten çik me fat, domethënë që nuk jam përzier direkt në këtë vorbull e cila edhe sot e kësaj dite jo vetëm nuk ka shije të mirë, po është kthyer në një gjellë të cilën e refuzojnë pjesa, për ditë më shumë pjesa më e madhe e shqiptarëve. Të vjen keq, sepse në vend që të krijohet një dozë besimi, krijohet një dozë largimi, përveç pjesës së madhe të militantizmit që na krahason si shoqëri, që është prap një regres në të vend, të vjen keq, por ky është realiteti. Nuk e di nëse përfshirja e njerëzve si unë ose të tjerë domethënë që e nisën këtë punë do të sillte më mirë apo më keq, këtë nuk e di të ta them, por ndofta për t'ju përgjigjer pyetjes tuaj, ndofta po të isha pranë të realiteti, mund të isha dhe unë pjesë e kësaj. Mirë, mua më vjen mirë që ne largohemi nga militantizmi, sa më shumë largohemi dhe më shumë të logjikojmë, ndoshta jemi më mirë. Se di nëse largohemi sepse sot ka marrë forma të reja, domethënë militantizmi, dhe shoh që përsëri jo vetëm ekziston, po ka ardhur në atë formën që neve, edhe pse diskutojmë sot rrjedhshëm me njëri tjetrin pa e njohur me anë të rrjeteve sociale, që sot na kanë ndryshuar jetën, kemi ardhur në pikën që u shoh o me mua o kundra meje. Nuk shoh pika të përbashkëta, dëshirë për bashkëpunim ose mbi gjëra të thjeshta, reflektime fare të thjeshta të cilat mund të nxjerrin nga situata ose mund të japin një ngjyrë tjetër një situate. Ne jemi o me mua o kundra meje. Pse nuk dihet, ose e din liderët suprem të krahëve të ndryshme, të cilët nuk e di sepse kanë marrë atë rolin e perëndis në këtë vend, dhe ne
avash po ndryshojmë nga kisha e gjëmija, po falemi ke këta lider. Mirë, nga 2015 ka një ligj për hapjen e dosjem në Shqipëri, i cili edhe në vendet të zhvilluara në rastin e Gjermanisë për shkak ka kërkuar shumë kohë, por është një proces i domosdoshëm për një vend i cili del nga një situatë si ajo që ishte edhe në Shqipëri. E shikoni si një gjë të mirë apo mendonin që në kaq vite nuk ka dhënë atë efektin që ndoshta shumë njerëz do të prisnin ose kanë pritur? Atëherë, pyetja është shumë specifike dhe e para duhet të them që nuk kam një informacion shumë të saktë dhe shumë të thellë mbi këtë çështje pasi nuk jam interesuar në më shumë. Di që para eksakt në 2015, nëse nuk gaboj, u bë një si thosh një zhurmë në këtë drejtim për hapjen e dosjeve, dekomunistizimin e këtij. Dhe ju keni qenë pro në atë kohë? Absolutisht jam pro sot e kësaj dite. Por nuk e di nëse çka ka mbetur akoma, sepse unë i përkas asaj pjese të Dhjetorit 90, e cila mendon sot e kësaj dite që një nga gabimet që u bë në atë kohë ishte pikërisht, domethënë, mos dënimi në mënyrën e duhur të sistemit dhe pjesëtarëve të sistemit të kaluar. Domethënë, i dhan atyre mundësi të ringrihen, ribëhen, riformohen, dhe tash e gjitha dhe sot i gjejmë prap mes nesh. Dosjet ndofta vërtet kanë një interes të madh historik, sot mund të kenë një impakt social më të vogël sepse shumë breza nuk janë më për arsye fizike, por nuk e di nëse ky proces do shkojë ndonjëherë deri në fund, nuk e di nëse ky proces është i vërtet dhe nuk e di nëse materialet e duhura për të zhvilluar një proces të tillë janë akoma të vlefshme apo jo, pasi besoj në këto 30 vjet siç kemi manipuluar nga gjitha anët, nuk besoj se s'kemi vënë durët ke ato letrat ku secili. Tam do hapim, po çfarë do kemi brenda, çka kanë lënë brenda. Sa më shumë të hapet, aq më shumë kalojmë në atë botën e show-ut, të kuriozitetit, po nuk ndodh asgjë në të vërtetë. Domethënë kjo gjë duhet zhbërë në kohën e dur, në mënyrën e duhur. Qoftë kjo në goditje të përqendruara për t'i bërë këto shembull, qoftë kjo në masë masive. Fakti është që për vite me radhë po ato kemi pas. Kuq ishin, kuq ngelen, kuq na bën, domethënë nuk e di se çfarë sot i kemi akoma prap në për poste drejtuese, poste organizuese, poste ekonomike. Nuk jam as atyre, domethënë një fjalës erdhën bllokmenet e rije të gjitha të tash sepse në fund fare ne i zgjodhëm, nuk erdhën vetë. E kuptoj. Mirë, Arjan, unë përmenda momentin ku një nga momentet ishte momenti që ti u largove nga shtëpia dhe le të themi në thojë zamore leje për të bashkuar lëvizjes. Po e di që ato kanë qenë kohë shumë të vrrullshme, me ankth, me entuziazëm, me një emocion të papërshkruar. Këto ta konsideroj nga përjetimet e tua personale si momentin më kulmor të atyre ditëve. Të thash, ta kam thënë edhe herë tjetër, megjithatë i rikthehemi dhe përsërisim, nuk është, sepse Dhjetori, studentët e Dhjetorit e kanë të ndarë historinë e tyre në Dhjetor dhe në shkurt. Ku në Dhjetor ai aksioni i nisur nga ta më pas u morë në dorë nga një tjetër pjesë e elitës e asaj kohe për ta kthyer pastaj në politikë, linjën e PD-s, linjën e pluralizmit dhe gjitha ato ku studentët ishin pjesë, por sigurisht morën pozicionimin e tyre shumë të shpejt si mbështetës të kësaj pjese. Dhe kemi shkurtin e 91 të rënien e bustit, ku ishte një aksion ekskluzivisht studentor me 3 ditët e grevës, rënien e bustit, heqjen e emrit, e shumë historira që kanë ndodhur. Brenda se ishin kohë. Më pyetet për një moment kulminant të gjithë këtij harku kohor, domethënë përveç largimit nga shkolla në ditët e Dhjetorit, ikjes nga shtëpia për të qenë ke studentët gjithë ato ditë, drejt, darkë, mengjes e gjitha. Jo, unë kam një moment timin personal, i matë në atë kohë ka qenë pedagog, njëri i nderuar i shkencës, jo partijak, dhe sigurisht ruan të ato kornizat e jetës së tij midis punës, familjes dhe studimeve të tij, leksioneve, studentëve. Dhe njëri shumë i ekuilibruar dhe ai momenti që unë ruaj veç në gjithë të histori, domethënë pak mujore, është kur ai edhe pse brenda vetes e donte
dhe pranonte, ai erdhi në shkurt të vitit 91 ku ne ishim ngujuar, domethënë, erdhi të më takonte dhe të më shprehte, unë kisha ikur me kohë, ma shtëpia merresha me bëja rolin e Gavroshit si shumë të tjerë, domethënë 20 vjeç më njosh, edhe erdhi të më takonte pikërisht atje ku nuk dihesh nëse do dilnim apo s'do dilnim. Dhe erdhi të më thoshte domethënë që kjo gjë që bëre është e mirë. Për mu, domethënë, ai ka ngel një moment që do ta marr me vete. E prisje këtë reagim të babait? Jo, të them në atë mënyrë, jo, të them të drejtën. Ka një çast fotografik nga dikush i inkuadruar, nuk e prisja, por është nga ato gjërat e vogla të cilat unë e di vërtet si pse qysh dhe tek ajo gjë, dhe është nga ato gjërat e vogla të cilat për mua është momenti më i bukur. Ta ngrohu zemrën apo? Absolutisht po, sepse ishte mbështetja e plot nga njeriu më i afërt i jemi. E ndjeje ti ato mbështetje edhe pa ardhur babait të takonte, apo kishe dilemë se si do të sillej ai, ndoshta edhe për shkak të situatës të kohës? Të drejtën, të rinjt janë pak rebel, gjithmonë janë për natyrë rebel ndaj familjes dhe rregullave të familjes, domethënë. Dhe kur ti shef që ajo që ti po bën, që në një moment të duket domethënë që po rebelohesh kundër sistemit e gjithë, kështu nuk diskutohet fare familja. Shef që të mbështetet nga familja, bile përkundër të inkurajohet fort, nuk besoj se ka stim më të madhe, domethënë, në këtë gjë, dhe nuk besoj se ndihesh më mirë në rrethana të tilla. Për mua ishte një gjë, tash, maksimumi i mbështetjes shpirtërore në ato kohë dhe një moment i cili do ta ruaj me vete gjithë jetën time. Mirë, më vjen shumë mirë që ke edhe këtë kujtim. Më the pak më parë që ditën e dieshme, ndërsa komunikoje me një nga miqtë e tu, domethënë ishte edhe kjo pjesa që jemi me fat që kemi kaluar këtë kohë. Vazhdon të kesh komunikime? Ka ngelur shumë miq prej asaj kohe? Po, një pjesë janë jashtë, një pjesë janë këtu. Jo, unë nuk kam vite që nuk bëj pjesë në këto organizime, mbledhje, përkujtime, aq më tepër sepse në shumë vite me radhë janë bërë pjesë e përdorimit të interesave të momentit, të një grupimi, të një personi, të një organizate, të një partije, të një situate politike. Kështu që kam vite që nuk e shoh të arsyeshme domethënë që duhen bërë këto gjëra. Kam ato grupin tim të shokëve të cilët pavarësisht se jeta mund ta ketë ndarë në drejtime të ndryshme, sot punojmë ose jetojmë në vende ose punëra të ndryshme, kemi farë kodi komunikimi në këto ditë ku paga shumë domethënë ja bëjmë vetes me sy, kur thonë. Shkëmbim ato urimet, batutat ose përshtypje tashmë në kohë me njëri tjetrin, pa në një hilaritet të madh, pa në një telefonatat e zakonshme midis një shakaje ose një gëzuar ose një kur do shifemi për kafe se kaloi edhe viti tjetër, këto. Edhe në fund fare për ta mbyllur, mbaj mend që kur kam lexuar në këto shënimet e tua dhe në intervistat që ke dhënë gjatë këtyre kohëve, ke thënë që pavarësisht se ti ishe një student nga Tirana, u bashkove me studentët të cilët ishin ardhur nga rrethet dhe jetonin në qytet studente sepse kauza ishte ajo që ju bashkoi gjithë së bashku. Shikon se ka kauzat forta rinia sot në Shqipëri apo mendon se mund të ishte edhe ndryshe? Si e shikon të rinë? Qofshe unë gabim e nuk shoh. Domethënë për mua nuk shoh një rini e cila është nofta kjo është dhe luftë brezash, pra nuk duhet marr e mirë që kjo që unë mendoj, por shoh një rini apatike që nuk besoj se ka një kauzë e cila e bashkon. Ndoqa deri diku studentët, të thash, në vitin që kaloi. I shifja që edhe me dëshirën e madhe për të ndryshuar diçka për veten e tyre, përsërishin të paqartë në atë që kërkonin dhe të paaftë të organizonin fort ose të paaftë për të njohur forcën e tyre vërtet. Domethënë, kështu që nuk e di, jeta ka ndryshuar shumë, sot jetojmë krejtësisht në kushte të tjera, pra nuk është kollaj të krijosh dhe të mbash kauza të forta të cilat të sjellin deri në ndryshime rrënjësore sociale, por mendoj edhe që jo gjithmonë është nevoja
për të pasur, për të ngritur kauzat të tilla që mos e mitizojmë shumë, por e shoh që fal një ndryshimi rrjedhor të jetës, të mënyrës së komunikimit që kemi, të punës që bëjmë, të interesave që kemi, nuk i shoh më sot, domethënë, të aftë për të bërë diçka të tillë. Qofsha unë i gabuar, por kam marrë goxha përgjigje kundra për këtë, jo po ne jemi kështu, ju ishit ashtu, të tash e gjithë ajo, nuk ka asnjë lloj krahasimi, domethënë, nuk ka zor se ajo gjë ripërsëritet. Mund të bëhet një gjë tjetër, më e mirë, më e madhe, më e zgjuar, më e bukur, po jo ajo. Ishte shumë kënaqësi që isha këtë mëngjes me mua në 7:05, të uroj një ditë sa më të mbar, edhe doja më shumë se sa të riktheheshim edhe të thoshim për të disa herë ato çka ka ndodhur, doja të ndaleshim shumë tek përjetime, kështu që faleminderit që disa nga përjetimet e çmuara i ndavën me ne sot në 7:05. Faleminderit. Uroj edhe një herë një ditë sa më të mbar. Ne do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas me mua në studio do të jetë Jamar Bërmalltezi, do të diskutojmë për inceneratorët.